Një ditë pas proteste së zhvilluar për rreth dhe brenda ambienteve të Partisë Demokratike, policia e shtetit njofton se janë arrestuar në flagrancë 34 shtetas, si dhe janë proceduar penalisht 18 të tjerë. Mes të proceduarve është edhe sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, po ashtu edhe deputeti njëherësh dhe antar i grupit të rithemelimit, Flamur Noka. Mbi Bardhin rëndojnë akuzat e shkeljes së rregullave mbi lëndët plasëse, si dhe stërvitja për prodhimin dhe përdorimin e palishëm të armëve e lëndëve të tjera të rrezikshme, ndërsa deputeti Noka akuzohet për organizim dhe pjesëmarrje në grumbullim e manifestime të palishme, si dhe pengimi qarkullimit të mjeteve të transportit. Policia thekson se popunohet për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në akte dhune. Nga ana tjetër, institucioni i mbrojtjes së drejtave të qytetarëve, në një njoftim të saj, dënon dhunën në protestë dhe bën një bilanc të personave të ndaluar nga policia, ku sipas institucionit në fjalë, mes 59 personave të shoqëruar apo arrestuar, 8 janë të mitur.